Përshëndetje miq, qendra e eventeve Expocity Albania është gati të rinisë sezonin e dytë të panajireve. Çdo javë një panajir për 5 javë në radhë. Çelim si parë në eventeve në Expocity Albania me panajirin Agrotech në datat 18 dhe 20 tetor. Panajir i fokusuar në bujqësi, blegtori dhe kopshtari. Ndërkohë, datat 25 dhe 27 tetor janë datat dedikuar ndërtimit në panajirin Build and Live Smart Expo. Qytetet inteligjente dhe nevojat e komunitetit për ta. Muaj nëntor, mjes me Tirana Tech Open në data 2 dhe 3 nëntor, piktakimi I të rinjve për të folur për teknologjin, inovacionin dhe për parë rrisit më të fundit në fushën e teknologjis. Hapim dyrët për eventin më të madh balkanik të enve të guzhinës në datat 9 dhe 11 nëntor, Host the Balkans organizojnë panajirin e enve të guzhinës. Muaj nëntor vion me event trajnimin më të madh në Shqipëri dhe rajon, Rruga drejt Suksesit nga Vasil Naçi, për rritjen dhe zhvillimin personal në datat 17 dhe 18 nëntor. Në Dhjetor, bashkë me festat, vjen për herë të parë në Expocity Albania dhe festivali I aftësive në datat 13 dhe 15 dhjetor, tre ditë të mbushura plot me aktivitete drejtuar karrierës dhe punësimit. Të gjitha këto evente do t'i gjeni në Expocity me forume, workshope dhe konferenca, ku çdo kush do të vi dhe do të gjej partnerët e të ardhmes. E jani, ne ju presim!